Ministri i Drejtësisë Ulsi Manja dhe drejtori i përgjithshëm i burgjeve Admira Bria ishin në fjer ku u takuan me uniformat blu të burgut të këtij qyteti. Ata prezantuan strategjinë e menaxhimit të burgjeve, si dhe shpjeguan se rritja e pagave e premtuar për të marrë me një gusht për arsye objektive është tyr me një muaj. Manja shtoi se nga 1 shtatori, edhe pagat e punojësve të policisë së burgjeve do të barazohen me ato të policisë së shtetit. Uniformat e reja për punonjësit e policisë burgjeve dhe pagat e reja për punonjësit e policisë burgjeve dhe stafet e policisë burgjeve që tashmë janë realitet dhe kanë filluar efektet financiare që nga 1 shtatori i këtij viti. Premtimi dhënë, premtimi mbajtur dhe si ministri i drejtësisë ndjehem mirë që sot punonjësit e policisë burgjeve do të kenë të njëjtin trajtim financiar me punonjësit e policisë shtetit për të gjitha efektet. Paga baze efektive të burgjeve rritet me 13.500 lek, nga kjo rriti do të përfitojnë 3.560 punonjës me një fond prej 570 milion lekësh, po Manja nga firin ndau me median edhe një tjetër lajm, së shpejti pritet të mbyllen 4 burgje, i EVP-ja në Saran, në Tropoj, Vaqar dhe Zahari, por nuk do të ketë shkurtim të punonjësve. Janë 4 IEVP që me këtë struktur tashmë janë në procesin e mbylljes, është IEVP-ja në Saran, është IEVP-ja në Tropoj, Vaqari dhe Zaharia që tashmë është një institucion i mbyllur, sepse personat me masë mjekësore që deri më dje ishin kthyer në gangrenën e sistemit dhe që mbaheshin në Zahari të Krujës tashmë janë akomoduar në Shënkoll. Si rritja e pagave dhe struktura e re institucioneve të ekzekutimit të vendimeve penale janë në zbatim të masterplanit të vitit 2022-2028.